Reagimi I Romeos pas nominimeve tregon një emocion të thellë, ku ai përlotet dhe mërzitet shumë nga fakti që është përfshirë në nominim bashkë me Heidi. Situata bëhet edhe më e vështirë për të, pasi Graziano ka zgjedhur ato dy persona në nominim, duke krijuar një sfidë të re për Romeo dhe Heidin. Me Heidi në nominim, Romeo shpërthen në lodh, shprehur një anë të ndjeshme dhe të prekshme të personalitetit të tij. Ai është I bindur se Heidi do largohet nga Big Brother dhe kjo sjell një ngarkesë emocionale të shtuar për të. Kjo ngjarje krijon një atmosferë tensionuar në shtëpi, duke thelluar konfliktin e ndjenjave dhe lojën emocionale mes personazheve. Shikuesit do të mbeten të përfshirë në zhvillimet e emocionuara dhe do të presin me padurim për të parë se si do të reagojnë Romeo dhe Heidi në impresionin e nominimeve dhe kush do të mbetet në shtëpi.